Përshëndetje ma beautiful shqipe dhe mirë se erdhët në këtë video. Shqipe, në këtë video do të flasim se si mund bëjmë një aplikacion falas. Pra, dhe më pas nëse ne e hedhim në Play Store, ne mund ta monetizojmë edhe mund të fitojmë lek nga kjo. Çdo gjë do të jetë falas hap pas hapi dhe çdo link që unë përmend do jetë në descriptionin e kësaj videos, kështu që mund ta shikoni më pas. Shqipe, website-i që neve do të provojmë sot për të bërë një aplikacion ose loj, do të jetë kjo këto. Është një website me të vërtet shumë i mirë dhe kjo të lejon ty që ta krijosh një aplikacion ose ose loj, ta të lejon ta krijosh falas, por ka logon e vetë në momentin që do më thënë ka të një pjesë që shkon about, ka ky aplikacion ose loj është krijuar me këtë kompani e tjerë e tjerë. Nëse shkon pro, atëhere këta mund të vend logon tate e kështu me rrath. Pra, ajo që neve duhet bëjmë është të shkojmë të dashboard pasi ne e kemi krijuar një llogari shqipe. Dhe këtu të dashboard neve na duhet që të krijojmë një loj ose aplikacion. Kjo është më të vërtet mirë. Nëse blini një gjok këtu, këta kanë edhe një VPN që mund ti mund ndërtosh një VPN dhe njerëzit mund ta si bie, mund të lidhen me kat. Ti mund krijosh po ashtu video calls edhe chat si WhatsAppit bazuar në Telegram shive. Besoj që kjo është një gjë shumë e mirë. Ju ti mund krijosh edhe një website, të më thon ta kthesh në aplikacion këtu. Mund është të bësh një aplikacion për wallpapers, pra njerëzit që vën ti mund të vësh disa foto që njerëzit mund të vënë wallpaper e diçka e tillë domethënë. Dhe ti mund të krijosh një slot machine. Këtë do krijojmë ne sot shqipe, por ke edhe disa të tjera për shembull. Ke shumë që mund të krijosh, një media player, mund të krijosh një foto editor. Okej, kjo është nice, këtë kam pas krijuar dikur, nuk është dash keq. Messenger with live streamers, kjo duhet jetë pak a shumë si Telegrami, një browser mund ta krijosh shqipe, mund krijosh shumë gjëra. Kjo është më për mobile TV, po ideja është që këto duhet i kesh ti linqet edhe duhet blesh playlist, kështu që mos mendoni që është falas ajo pjesë. Thjesht ngarkimi është falas. Aplikacion for TikTok, kjo është vendos username-in tat, TikTok-ut, linkun tat dhe i gjeneron komplet videot e tua gjitha këto gjonat. Dhe këto janë disa lojra, 15 game. Janë disa lojra pra. Neve do shkojmë që të ndërtojmë një slot machine. Japim next shqipe. Këtu ta shikojeni për ata që duan të luajnë slot machine online. Në qose nuk e dini qarë slot machine është nga jo gjëja që jep spine dhe të bjen shtatët e këto gjona, do më thonë. Këtu shqipe mund zhjithni win rate. Sa përqind doni që njerëzit fitojnë. Ne mund të alëm 50% ose 29% win rate. Edhe me sa lek staking money, sa lek me food njerëzit, nuk jam fort i sigur të kjo duhet jetë. Ne po e lëm fund 1000. Okej, okay, po e lëm këto. Okej, okay, mirë është. Dhe gjitha këto gjonat e tjera pas ta janë regull si që shikoni që janë këto gjonat vetë, japim next, emri aplikacionit. Ne po ja lëmë emrin e aplikacionit kështu pra, do më thonë Festi Test Festi. Okej, okay, këtu mund vendosni logon tuaj, unë po e lë kështu për arsyet minutarës se duhet ta bëj një video të shkurtër dhe i japim create shqipe. Momentin që neve i japim create, atëhere kjo do bëhet këtu dhe të nxjerr kaq, nëse do për shembull që ta blesh këtë gjon, mund vendosësh opsionin që s'ka reklama, do më thonë mund ta bosh që të mos ketë reklama, mund ta editosh aplikacionin edhe për 5 dollar, edhe për 1 dollar në muaj, 1 dollar në muaj. Come on bro. Nuk është fundi i botës. Custom logo, do më thonë për splash screen, kur hapet aplikacioni që të vej logon tate, me 1 dollar e lartë vë. Edhe okej, okay, këta mund ta heqësh labelin e këtyre, pra nëse paguam 5 dollar për muaj. Do më thonë, një gjë të mirë që app monetization nga 1 dollar e lartë, pra po ti mund edhe ta monetizosh, thjesht mjafton që ta hedhësh në Play Store, pastaj shkon këtu ke monetize.
Dhe si që shikon që thot publish your app in Google Play për ta bë monetize, ke Apple Deal, ke Google AdMob edhe Appy App. Insert app. Ok. Do më thonë, kjo është ideja, Shqipe. Kjo është ideja. Me këto tre kompani mundesh ta monetizosh. Por që në fillim duhet ta hedhësh në Play Store. Në qofë se do të ta testosh, thjesht i app download. Kjo është një gjë e mirë, mendoj unë. Pse është gjë e mirë kjo, Shqipe? Sepse, Shqipe sa bukurën zjerë këtë. Kjo është një gjë e mirë, Shqipe, sepse kjo të lejon ty... Një sekundë, se shtypa gabim këtë. Kjo të lejon ty që të mund të eksperimentosh, t'i hedhësh në i gjon Play Store, nëse ajo e ecën, atëherë ti mundesh që ta blesh. E kupton? Nëse nuk e ecën, s'ke pse ta blesh. E kupton? Kjo është ideja që shkosh për pro ose kështu gjonash. Ta shkarkojmë. Okej, okay, si që shikoni u shkarku, dy herë, po e fshim parën. Le ta hapim BlueStacks, Shqipe, ta shohim se si po del. Okej, okay, si që shikoni, test face ti, dhe mund t'i japësh play. Okej, okay, ne japim spin. Okej, okay, dhe bëri lidhje. Okej, okay. Dhe ky është max bet, pra që mund shkojmë deri në 1000. Nuk bëri gjë. E shikoni pra, do më thonë, diçka shumë e thjesht që juve mund ta monetizoni pas çdo goditje, për shembull mund vendosni reklama. Po kjo është pasi hidhet në Play Store. Dhe si që shikoni që nuk është aq keq. E kupton? Do më thonë për një gjë falas. Dhe më pas, nuk e di nëse mundemi të shkojmë ke menuja, okej. Okay. Okej, okay. Bëri prapë lidhje, si nuk bëri lidhje më. Gjithsesi unë u fiksova duke lujt me katë shqipe, po gjithsesi duhet ketë pa tjetër. Okej, okay, kjo që e ka për soundin. Pret. Okej, okay. Ja ku është dhe settings për shembol që mund shikosh. Developer info, ja ku është shqipe. E krijuar me këtë gjon këtu .com, e kupton? Do më thonë, kjo këtu hiqet nëse ka pages. Dhe, vete një sekund. Qa kemi tjetër? Theme, mund vendosim theme-in si duam neve. Ne pëllëm black, kam një cellular, black, zi, me shumë elementa. Okej. Okay. Mund japim share, shqipe. Varet se si duam neve. Qa kemi tjetër? Dhe mund ta heqim komplet. Dhe about del po e njëta gjë që e tham. Kjo është një ndër mënyra që ju mund ta krijoni një aplikacion të shpejt, shqipe. Një loj pra të shpejt. Kështu mund krijoni dhe aplikacione si WhatsAppit, bazuara në Telegram e tjere e tjere. Nëse doni që të bëj një video tjetër për këtë gjona, atëherë lër një koment edhe do mundohem që ta bëj. Do shihemi në videon tjetër, shqipe. Peace out.